Mirë, jemi rikthyer në studio dhe tani do të ndalemi tek një tjetër çështje pasi jemi pozicionuar edhe në këndin e politikës. Sot do flasim për politikë dhe do flasim për asamblen e Partisë Socialiste si dhe rilindjen e Partisë Socialiste pasi ka patur ndryshime në kabinetin e ministrave. Gjithashtu do të flasim edhe për situatën në Partinë Demokratike ku siç tani më shihet, është një parti e cila ka dy kryetar dhe dy kryetar të grupeve parlamentare. Gjithashtu në fund të kësaj bisede do ndalemi edhe tek lidhja midis PAK dhe politikës si dhe aksionet e PAK në lidhje me politikën. Me ne është zoti Altin Gozhe, është avokat dhe është ai që mendon gjithmonë jashtë kutisë, po me disa edhe risi dhe disa vlerësime të situatës se do të jenë besoj për 7-5 ekskluzive. Sot mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, sot jam për te çdo kutia. Zoti Gozhe, si duket asambleja e Partisë Socialiste, një fjalë gjatë kryeministit Rama, e cila zgjati rreth 100 minuta, e nisi me turizmin, e foli gjithashtu edhe për arsimin, pra si e pat gjithë fjalimin e. Më kujtua Fatos Nan, në kërmbajtë të fjalime 2 orëshe, në vitet 2003, po është dhe koha dekadences. Unë mund të them që, ajo që duhet them sot, nuk ka lidhje farme atë që keni dëgjuar dje, apo që keni parë në debatet që kanë bërë palët, pasi këndvështrimi im është krejt tjetër nga ai që kanë lexuar gjithë tjerët. Se gjithë vëmendja ka qenë duhet ta themi tek asambleja. Po, për atë po kanë qenë pozicionuar. Për asamblen po, po të gjithë kanë ose më saktë në këndvështrimin tjetër kanë futur gjithë kocën që kanë futur 10 vjet. Sepse nuk kanë kuptuar asgjë nga fronti real i politikës shqiptare. Në Shqipëri nuk ka një front midis pozitës dhe opozitës, nuk ekziston. Sepse nuk ka opozitë. Kjo opozit është të përlesh kacafyt për çështjet vogla, të cilat lidhen me interesa kryesisht të ngushta personale, të bizneseve tyre, ose më saktë të thërrimeve, ata zihen për thërrime që ulçon Rama. Ata shqyen me njëri tjetrin si qend, vetëm për ato thërrime që u ka çuar Rama, që u ka caktuar Rama që do ketë. Dhe përpiqen që të negocojnë dhe me Veliajn për një thërrim nga Velia dhe pa të kullën për shkakun. Ajo që është e vërteta e luftës real politike që ndodh në Shqipëri, sidomos këto dy vitet e fundit, që kur Berisha u shpan në Grata, është përqendruar tek raporti Rama-Veliaj. Asambleja dje është një, si thosh, humbje e negocuar ose më saktë, një paqe me minuse Edi Ramës, raport me Erjon Velin, ku Erjon Velia ka fituar terren. Sepse Erjon Velia ka negociuar ndërkombëtarisht për të shpjeguar lobit fuqishëm Sorës, aty ku është, që veprimet e Ramës vitet e fundit kanë sjell një pasojë të pallogaritshme dëmi për networkun Sorës lokal në Shqipëri. Pra në kuadrin e agjendës shpopullimit të Shqipërisë, të rrënimit të Shqipërisë, Rama me pushtetin e tij absolut të fuqizuar thejet mase ditën që Aleks Sorosi mbriti në Shqipëri në vitin 2017, sepse Rama dhe Aleksi kanë vendosur një raport shumë të ngushtë personal, Rama filloi një arrogancë të jashtëzakonshme sepse e pa që u zgjat afati i skadencës për shkak të Aleksit. Dhe ai filloi me një arrogancë të plotë që të hiqte ferrën në përkëmb, që ishte networku lokal Sorës, sepse tashmë ai kishte lidhje me networkun qendror në nivel vazhdimësie. Pra nuk ka të bëjë më me Gjorgjin e plakur që do iki, po kishte të bëjë me të ardhmen e networkut mafioz Sorës, që është Aleksi. Dhe për këtë arsye Rama filloi të përzej nga qeveria, nga pushteti, të gjithë njerëzit e Sorosit lokal, të cilët ishin grumbulluar të gjithë rreth Erjon Velis. Pra, Olta Gjaçka, Frida Krivca, Evis Kushe, Dona Bilali, Milva Ekonomi, janë pikërisht ministra që u larguan. Jo, Milva Ekonomi nuk është larguar, ka vajtur një pozicion shumë të rëndësishëm. Unë do të shpjegoj që Rama nga viti 2018, kur filluan protestat studentore, filloi një great reset qeveritar brenda networkut, duke shmangur si thosh metastazat e grupit të ri të Sorosit, që është fidanishti i re që zëvendësoi Ramën, që është Erjon Velia me G99-çet e vet. Dhe po të shofësh mënyra se si kanë ikur pak nga pak ministra caktuar, se si kanë ikur nga pushteti pjesë caktuare, ti kupton që Rama këta i ka hequr. Nuk po flas për ata që ka të bëjë spaku, janë ti dy nivele të rëndë ndryshme. Rama ka përzënë vit pas viti njerëzit e networkut lokal Soros, të cilët ishin të lidhur ngushtë me Erjon Velin, madje edhe dy njerëz të tij më të afërt, që kanë përcaktuar ekstensë të tij pranë fundacionit Soros, që ishte Delina Fico dhe Valide Sala, edhe këto të dyja kishin shkuar më pranë Erjon Velis në raport me Rama. Për shkak se Erjon Velia është e ardhmja e Sorosit në Shqipëri dhe këto shkonin ke Erjon Velia, sepse ishte e ardhmja, por edhe sepse Rama asu ku përfil të fare. Dhe Rama me pushtetin e vet filloi të krijonte atë si thosh oborrin e tij, që pak nga pak pastrohesh nga njerëz të Soros. Po, komo Finalia zoti Erjon Veliaj diet teksa bën dishte asamblen. Ju si e pat? Dhe Erjon Velia korri fitoren e tij të parë të rëndësishme. Përse? Pas zgjedhjeve lokale që ja bleu Sali Berishës.
dhe përdori aq sa mundi çdo mjet dhe çdo gjë që u vund dispozicion nga partia e rithemelimit, sepse atë të Lulit e kanë në xhep dhe lëvizin si duan. Problemi që ndroi që dje Edi Rama, pasi kreu procesin e parë të përzënjes këtyre, kreu një vakum të madh midis çarjet madhe midis network-ut lokal Soros Shqipëri, që do të menaxhohej si që hallar të ardhshëm, çiflikun e madh Sorosit, pa shqiptar, por me Bangladeshës, Pakistanes, në 10 vitet që vinë, dhe Rama, i cili është një institucion, një kamikaz i madh, i përbindshëm që kur vdesun bëhet Qiameti, kështu shpjegua nga Rion Velia jashtë shtetit, ky fakt, që Rama me këtë superpushtet po e shkatëron të ardhmen ton, jo të Shqipërisë, flas të mafisë do menaxhojë Shqipërinë, dhe ky njeri duhet të stopuar, sepse ky po na nxjerr gjithë jashtë loje. Dhe Rion Velia qëndron mbrapa arrestimeve të shumë e shumë individëve që kanë ndodhur në pushtetin e Ramës, sepse pastron rrugën e tij. Dhe po të shohësh networku që Rion Velia ka kafshuar, ka goditur, është network që ka lidhje me Sokrates Kokalis në Greqi, që është networku i linjave greke, me Ametaj, me shumë të tjerë, përfshi dhe këtë që do i kja Damian Gjiknurin e me shokët e tjerë. Nga ana tjetër, Rama duket qartas që në kohët e fundit ka pasur presion për këtë fakt, sepse ai po i shmangte ata që do të vazhdojnë. Dhe finalja ka qenë Endri Fuga. Ju e mbani mend që Endri Fuga, njeriu që thoshte Rama, ky vendos gjithçka. Në një ditë bukur larguan kryeministria me marrëveshje me Ramën, sepse tha do merrem me fushatën. Ndërkohë që të gjitha fushati ka bërë nga zyra e kryeministrisë 2015, 2017, 2019, 2021, 2023. Ç'ne patin 2023 që nevojë që të ikte të merresh me fushatën, të largohesh nga kryeministria. Rama dhe Endri Fuga diskutuan, debatuan, analizuan dhe kuptuan që pozicioni i Endri Fugës ishte i kompromentuar për shkak të raportit të tij si backup i Rion Velis në të qeverisën e ardhshme raport me Edi Ramën. Backup do thotë gjithë pistiqet që bën Rama ditën, duhet i trashëgoj Rion Velia mas dite apo natën. Dhe në të ardhmen ai ka të disponuar që të vazhdojë përpara, sepse njerëzit kujtojnë se Rion Velia është i zëvendësueshëm nga në fushën e Sorosit. Në networkun Soros nuk mund të zëvendësohet njëri më herë një vetë tjetër. Do të thotë ta duhet kohë gjatë edhe pak bisedën, domethënë të kalojmë, domethënë flasim pak më shumë mbi po pra qeveria, qeveria duhet dalim pak këtu. Fitoi Rion Velia. Janë njerëz se Rion Velia. Çfarë kriterësh ndoqi kryeministri Rama dje për ndryshimin e kabinetit? A u nis nga performanca e këtyre ministrave apo nga preferenca personale politike? Kjo pyetje më dha shumë kënaqësi, sepse kam dhe një përgjigje shumë bukur. Për këtë duhet të pyesim Alex Sorosin para dy ditësh, i cili erdhi me urgjencë Tiranë, pikërisht për të mbyllur me vul ato që Rama i kishte dilemë. Sepse Rama nuk ishte vendosur për këto emërime. Bëm një rikujtes, ministri Arsimit, okay. Më fal vetëm një sekond. Po të shohësh Rama gjatë 6 muajve të fundit, 1 viti të fundit, 18 muajve të fundit, 2 vjetëve të fundit, çdo herë ka pastruar networkun Soros nga qeveria. I fundit ishte burri Delina Ficës. Kini parasysh skemën si funksionon. Rama po largonte në një moment Erioni që vën alarmin ndërkombëtarisht dhe thotë, "Ky njeri ne po na heq mundësinë që të vazhdojmë menaxhimin e agjendës shpopullimit. Dhe ky mund na kur të vdesim i merr gjitha me vete dhe kur vdesun bëhet Qiameti ka si slogan. Atëherë ne duhet të futen." Dhe Alex Soros nuk ishte kot këtu para dy ditësh. Alex Soros nuk erdhi në Shqipëri për të ngrënë një dark me Edi Ramën apo për para një ndeshje me Rion Velin. Alex Sorosi erdhi pikërisht për vendimet e fundit të Ramës, sepse e vetmi zgjidhje që Rama të merr këto vendime që mori. Dhe kur ju më thoni mua për ministrin e arsimit, për ministrin e shëndetësisë, po flisni mua për ministrin e financave, ju e shpjegoj unë. Igliasani. Unë po ja shpjegoj. Ajo që po ndodh në këtë moment në PS dhe në qeveri është që tërheqje e fortë e Ramës në favor të Rion Velis. Dhe ajo që po ndodh ka të bëjë mbas edhe me zgjidhjet parakoshme që mund të bëhen në 2024. U duhet t'ju kujtoj dy momente shumë të rëndësishme. Ervin Mete, që sot është ministri i ekonomisë dhe financave, është pjesë e rrjetit të asaj që quhet Agenda për shpopullimin e Shqipërisë në Harvard University, në Center for International Development, në laboratorin e Ricardo Hausmanit. Ricardo Hausmanit është koka drejtuese e të gjithë agendës shpopullimit në Shqipëri. Prej vitit 2013 me një kontratë të rregullt të Fondacionit Soros me Sokrates Kokalis, që është firmosur në tetor 2013. Vision Plus ka qenë burimi i parë informacionit zyrtar që kam parë me zë me figurë përfaqësuesin e këtij programi Ermal Frashi,
i cili dilte ke pranvera Borake në mëngjes në vitet 2014-2015 dhe me atë megalomanin tipike të networkut Soros, deklaronte publikisht që ai si përfaqësues i programit Center for International Development, Economic Growth of Albania, që në fakt unë e përkthej agenda e shpopullimit të Shqipërisë, sepse kjo është mitra që ka prodhuar PPP, investitor strategjik, reformën shëndetësie, reformën drejtësie, reformën pensioneve, reformën energjisë, të gjitha reformat e shkatërimit Shqipërisë, të shkretimit Shqipërisë, të shpopullimit Shqipërisë. Ai thoshte, nuk kemi si këta ekspertët e tjerë të Bankës Botërore, të Bashkimit Evropian, të USAID-it. Ne nuk kemi vetëm atë që japim mend, ne merrim edhe me zbatimin. Dhe ku është Ermal Frashëri sot që ju ftoni si këshilltar të këtij programi, si përfaqësues zëdhënës të programit në 2014-2015? Ai sot është shefi i madh i të gjithë pronave të Shqipërisë. Është ai që kërkoi dhe u kap në flagrancë me mesazheve zëvendës ministrit të ekonomisë, pikërisht me këtë tipin, kush këmbenin mesazhe se si të miratohesh ligji korporatave. I korporatës shqiptare që është investitor strategjik. Dhe ai sot është drejtori i korporatës të investitorit strategjik që ka gjithë pronat e Shqipërisë dhe jep aty që duhet. Diskutuar për investitorin strategjik edhe dje nga kryeministri, por tashmë do të shpërndajmë tha me inteligjencë artificiale. Ervin Mete është personi i cili vjen nga ky program. Vjen nga ky program dhe nuk është aty sepse ka merita të veçanta. E merita ti më e madhe në jetë është që u bë kryetari GNTH-s për të mbuluar, si thosh, pislloqjet e GNTH-s që kishte lënë Rion Velia pa mbyllur. Sepse ishte çështje transparencë që nuk e bënte dot. Dhe Ervin Mete ka qenë krau djath i këtij grupimi përkatës. Dhe është çuar pikërisht në atje për të bërë këtë punë. Mos harroni që Ministria e Financave ka pasur gjithmonë që kuriku profesori i atërshëm Cani, Shkëlqim Cani, duket, kështu e ka pas emrin, po, që kur iku ai, u kthye në një sektor të gjuhës angleze. Pse? Të gjithë ministrat ishin mësues anglishte. Pse? Sepse nuk kishin më nevojë të bënin ekonomi. Mjafton të përkthenin atë që u vinte nga jashtë. Zotë Gojë, meqenëse jemi tek ministrat, a do të shkojë kryeministri Rama në zgjedhje me këtë qeverinë tani më të ndryshuar apo duke qenë se vetë Zot vetë shkop, mund të bëjë ndryshime deri Unë besoj që këtu kemi një marrëveshje midis Edi Ramës dhe Rion Velis të detyruar nga jashtë brenda, jo nga brenda jashtë. Vendosi Arbian Maznikut, ministri i pushtetit vendor, që është krau djathtë i Rion Velis, tregon tashmë që Rioni po përgatitet të marrë Partinë Socialiste. Kur këto i thoja shumë vite përpara, njerëzit do dukeshin teori konspirative. Sot jemi në fakte konkrete. Dhe në këto fakte konkrete ne kemi të bëjmë me një marrëveshje detyruar Rama Veliaj, sepse kjo është vetëm betejë reale. Jo, kanë ndodhur këtu. Jo, kundërshtuar, po Albana Koçiu ka qenë nën kryetare bashkie, në mos gabojmë periudhën ka qenë Rama në krye të Po. Të bashkisë Po, dhe shefet e departamentit të administratës publike. E shohim në krahun. Jo, unë nuk e shoh krahun e Rion Velis, e shoh krahun e Ramës, por mos harroni diçka. Në atë pozicion që ajo ka qenë, nuk ka qenë kur në asnjë rast të njohur ose të panjohur në një konflikt me Rion Velin. Kujtojmë faktin në punësve civil në administratën publike. Kujtojmë faktin që ajo ka qenë koka e trajtimit të këtij procesi. A ka vujt në Rion Velia ky fakt? Përkundër të gjitha pistëqet që ka bërë Rion Velia kanë qenë mbuluara. Ato janë persona të konsensusit. Pra, në pushtetin e Ramës ka njerëz që janë dhe me Ramën, edhe me Rion Velin, por pyetja është ku ishin para 10 vjetësh? Çfarë lidhje kishin ata që erdhën këtë ditë që erdhën? Kjo zonë i përket kohës së hershme të Edi Ramës. Dhe kjo zonë është aty pikërisht si një krah i garantuar Ramës, por unë mendoj që ka dhe një arsye tjetër, që është shumë e veçantë. Unë nuk e di sa ndiqni lajmet ndërkombëtare në atë fushë që ne kemi interes, që quhet pandemia. Ju e keni vënë re që tani që po vinë zgjedhjet prapë në Amerikë, fillon prapë njëta lojë, i njëti cikël. Në Angli vendosën të mbyllin shkollat sepse betoni nuk qekaj mirë, një 800.000 kalamoj do rrin rrugëve. Këto janë elementet e Great Resetit të madh, e krimit kaosit, siç ndodhi në Havaj, që i vënë zjarri një zonë e tërë dhe ja vuri Perëndia, në fakt u dukte që ishte një është fillon kaosi. Fillon zgjidhjet në Amerikë, fillon gjithë botën kaosi. Sepse në Amerikë ata nuk e mundin dot Trumpin dhe do bëjnë atë që bën 2020-ën. Çfarë bën 2020-ën? 2020-ën shpikon pandeminë. Futën njerëzit shtëpia, detyruan që të bësh procesin votimit me flet votimi me postë, përdorën manipulim të makinave Dominion të votimit dhe ne kthehemi pak në Shqipëri. Ministra e Shëndetit apo jo? I keni parë lajmet se çdo ditë e po na del që virusi po kthehet prapë. Del ai Brataj, siç e ka ai emrin. Flasim për Shqipërinë tani. Po, del ai Brataj dhe thotë kemi një shpërthim të madh të Covidit, po nuk kanë rrezik madh. Jo panik, po përgatisin miletin. Po jo se do ta bëjmë për Shqipërinë.
Kjo është bëhet për Amerikën. Dhe kjo që të bëhet për Amerikën, do të bëhet për gjithë botën. Atëherë secili tregon vullnetin e tij të mirë, se si shërben elitave duke bërë sa më shumë vullnet vet. Dhe unë këtë zonjën përkatëse, unë e shoh më tepër si një krah i Ramës në këtë situatë që do vijë tani, në këtë problematikë që kemi tani, sepse Ogerta Manesrio nuk mund ta menaxhojë më përsëri pandemin, për shkak diskreditimit plot, por edhe për faktin se nuk e mbin dot OBSH-n dhe ndërkombëtarët, që Shqipëria që është vendi më pak i vaksinuar në Europë, fiksoni këtë gjë, ose më saktë vendi më i pastër me fëmijë dhe trim pa vaksinuar në Europë, ku ne po shohim statistika pafund të atakeve në zemër, të smundjeve, të pasojave, dhe Shqipëria ke mosha e re dhe sidomos ke fëmijët asnjë fare këtë problem. As nuk është ekziston ky problem për ta, pikërisht se Shqipëria rezistoi. Kujtojmë protestat, kujtojmë reagimin dhe si ne i intimidonim, edhe duke shantazhuar vaksinatorët, mjekët, gjithë duke aquar sherrin në shtëpi, edhe duke akuzuar për krim, edhe duke i kujtuar që prindër do t'i vrasin ata. Prindër të fëmijëve të vdekur do t'i vrasin ata dhe ata u fiksuan. Ne sot jemi përballë një qeverie që ka dy detyra. Detyra A janë zgjedhjet parakoshme. Dhe këtu Arbian Masniku, që është vendosur në atë post, është aty edhe për zgjedhjet, edhe për vazhdimsinë e partisë dhe të pushtetit tek Erjon Velia. Nga ana tjetër, ne kemi edhe një situatë globale që nuk e dim ku shkon, ku vjen, nuk e dim se çfarë do prodhoj, Rama mund ta di sepse ja ka thënë Aleksi, Erjoni mund ta di sepse ja ka thënë Aleksi, që nuk e dim se ç'do bëhet në Amerikë. Pse? Sepse njerëzit harrojnë një gjë që është shumë e rëndësishme. Këto gjërat e mëdhaja të tipit zgjidhje në Amerikë tashmë kanë efekt në çdo shtet të botës. Kjo është çështje digoxhese. Një qytetar i thjeshtë na dëgjon në këtë moment, thotë se çfarë si mund ndikoj zgjedhja ose jo e Trumpit në Shqipëri. I kujtoj njerëzve që në vitin 2020 u mbyllën në shtëpi. Arsyeja që u mbyllën në shtëpi dhe që kaluan në një krizë totale, nuk kishte të bëjë me virusin, kishte të bëjë me Trumpin. Virusi u bë për Trumpin. Pra, pavarësisht ata nuk janë interesuar se ç'ndodh për Amerikën, është Amerika që interesohet për ta, se ç'u mbyllën shtëpi të gjithë. Që do thotë, problemet janë që kur ti s'interesohesh për politikën, interesohet politika për ty, veç kur e sheh veten mbyllur në shtëpi edhe të falimentuar. Që do thotë, ne jemi përballë një realiteti që nuk e njohim, por që lajmet po thonë që OBSH-ja po vën alarmi për ditë për shpërthim të rit pandemisë. Dhe kush e han këtë punë, kanë shpikur vaksinën e re nëse morët vesh, Pfizer-i me një dozë, po kjo doza do të jetë sa për gjitha dozat. Dhe po tash do mushet gjithë bota me këto dozat. Filluan kontratat e Bashkimit Evropian për bler vaksinat Pfizer. Këto gjëra që u duken çfarë, ore s'ka lut mend çta, ore këto janë fakte. Janë fakte. Qartë, do flasim për zhvillimet në botë, Pfizer-in e ri gjithçka zoti Goxhi, sepse do kemi mundësi të tjera në këtë panel, po duhet ndalem pak edhe me qenë se Ramës dhe Velia dhe pas ka thënë sore, si ndalemi pak edhe tek zhvillimet në Partinë Demokratike, që në fakt po ti shohësh kanë pasur një linjë të njëjtë me Partinë Socialiste. Pra ka ndryshime. Kemi një PD e cila ka dy kryetar, të kryetar të grupit parlamentar. Pra çfarë po ndodh me Partinë Demokratike? Nëse ndoqë që sesionin e ri parlamentar ishte një situatë groteske. Berisha që fliste Bardhi me Lulzim Bashën që patën një lloj, po themi, konflikti momental aty, që nuk u lexua fort virdot nga media. Në 2021-shin, njerëzit filluan të kuptojnë se çu kisha thënë me vite për Lul Bashën. Në 2022-shin, kur fliste Luli, njerëzit qeshnin në një kuptim caktuar, po në 2023-shin bëhet super qeshara. Jo vetëm për një kuptim caktuar, se kemi fazë batuta. Qeshnin në gjitha llojet e formave, qeshnin nga qefi, nga inati, nga halli, nga urrëtia, nga humori i humorit, nga qeshura e qeshurës, sepse Luli kishte bërë, si thosh, ritual ditor që sa herë ishte një lajm për Lulin, më shumë kishte emoj me të qeshurës, ndonjë gjë serioze. Pra, ishte një karagjoz i vërtet. Tash më ka ardhur një situatë të tillë që nuk ka më pal jo karagjoze në opozit. Të gjitha janë qesharake. Lajmet që vinin dje nga parlamenti shkaktonin vetëm të qeshura. Të gjitha palët, të gjithë nuk janë më serioz. Kjo është opozitë që është si një trup i madh i dekompozuar, që vetëm nga gjallësi që lëviz brenda janë krimbat që po han, se s'ka më opozitë. Kjo opozitë ka vdekur, njerëzit duan ta pranojnë këtë gjë, do vazhdojnë të luftojnë, ta mbajnë. Rama nuk ka problem me këtë opozitë. Dhe Soros se ka një problem me këtë opozitë për shkak kaosit që përballon mungesa e saj, dhe unë e kam deklaruar në televizionin tuaj në muajin korrik, dhe mbaj përgjegjësi për fjalët e mia që kam thënë në fund korrikut. Për 6 muaj Lul Basha ja jep vulën Adriatic Lapajt. Se ky është mesazhi, urdhri dhe agjenda, skenari që po gatuhet për 6 muajsh. Dhe ju do ta shihni që këtë moment Luli nuk ka ardhur në Shqipëri për dëtu Partinë Demokratike. Ka ardhur për bërë tranzicionin e vulës për shkak se agjenda e Sorosit për të krijuar terren, po thoni, për pra, urdhri që ka ardhur nga Fondacioni Soros është që urgjentisht të merret në kontroll opozita, se çfarë do të prodhohet në Shqipërinë, një situatë kaotike, ku kemi një opozitë totalisht të degraduar,
Te trajnë dekompozuar që nuk i beson më kush, nuk shef mas kush, asgjë këta. S'ka rëndësi kanë vula, s'kanë vula. Përballë një pushteti që është krejtësisht i dekompozuar në aftësinë e vet për qenë i pranueshëm për publikun, prandaj edhe bën dhe tallavan pushat, se s'ka çu thot njerëzve. Por kjo çfarë prodhon? Kjo prodhon reaksion kaos, por mbi gjitha një ortek pa kënaqësie që diku mund të shpërthej, dikush mund ta drejtoj. Për shembull ne si lëvizje shpreson, si grupim konservator që jemi futur në këtë aksion politik për 3 muajsh, ne mund të orientojmë për shumë këtë mlef qytetar aty ku duhet. Po gjëja e parë që do përfshi kjo ortek, që do bëj fshi do fshi, kush është networku Soros? Dhe për këtë arsye ata kanë shpikur një mjaft 2-0. Kanë shpikur një personazh me super media, me super trajner, me super para, me super faqe të blera të Luiz Zelli duke përshtatur me ndryshohet e me nga Luiz Zelli ka Adretik Lapaj. Adretik Lapaj nuk po krijon një forcë së re. Jo, Adretik Lapaj nuk po krijon një forcë. Unë s'kam thënë kur që do krijojë forcë së re. Unë kam thënë Adretik Lapaj ka ardhur që të prodhojë një mjaft 2-0, siç ishte plani 2003-shit me Rion Velin, më dëgjoni pak me vëmendje. Në atë kohë, në përmjet Ramës, Ilir Metës, Gens Polës e ti do kryosh një poli qëndrës për futur në zjedhje, i cili do nuk do lejon të Berishën të merte 70% plus 71 vota për të kaluar në qeveri. Dhe kjo do bëj për të rëzuar nanën dhe për të marrë këtë grupi tjetër partinë socialiste. Në këtë rast, Tik Lapaj po përdore si një mjetë për të marrë kontrol opozitën. Dhe këtu, në këtë operacion janë përfshirë Fondacioni Soros, ku drejtori Andi Dobrushi është personi që menaxhon marrëdhëniet me palët dhe i bën presion individëve të pastër që të mështesin tikun se do kenë probleme me Sorosin, po nuk e bën. Ndërkohë sa tjerëve u vënë litarin e bukës dhe u thotë kujdes se ne të kemi dorë, sa tjerëve thotë dëgjoj, po ti do e kesh me veten, ne na mështesim. Unë i di dhe me emra mbier, po nuk jam tu i thon. Kush janë intelektualët që këta janë duke negociuar? Zoti Goxhaj, se jemi më beson në lidhje. Për ta mbyllur, ne jemi në situatë të një opozite totalisht qesharake. E dyta, në një situatë ku njerëzit nuk kuptojnë asgjë çfarë shohin. Dhe e treta, jemi në një situatë ku reforma zgjedhore që diskutohet tani po kalon si thosh si një gjë e parëndësishme. Për këtë arsye ne nesër në orën 7:30 do të jemi në amfiteatri debat i madh me qytetarët për 5 pikat më të rëndësishme të reformës zgjedhore, që janë si do jenë listat, si do të jetë administrata me profesionistë lirë apo me partiak, si do të jetë vota e emigrantëve, do ta prekin patronazhistët posta shqiptare apo vetëm DHL-ja. Si do të jetë kjo pjesa e sistemit partive politike të brendshëm, procedurat e brendshme dhe e fundit që është më e rëndësishmja, a do i ndryshojmë patronazhistët? A do i neutralizojmë patronazhistët? A do ja opresim duart patronazhistëve? Zoti Goxha, unë kam një pyetje të fundit me një fjali, nëse mund ta përmbledhësh. Qasja e SPAK përballë politikës mutuar, cila është lidhja apo në fakt kemi parë disa nisma, çështje pikante, sterilizimi i senatorit të Tiranës dhe çështje të tjera pikante. Pra, do të shkoj SPAK deri në fund të këtyre nismave shkurtimisht. Ditën që ju do mgjeni një njerëz të Fondacionit Soros që ka hyrë në politik për të marrë kontroll Shqipërinë në dënim nga SPAK-u, pra në çështje që çohet në gjykat nga SPAK-u, atëherë unë kam futur kot kaq vjet për çdo gjë që kam thënë. E qartë. Ai SPAK është kapaku i networkut Soros i krimit, kapaku i krimit Shqipëri. E qartë, Zoti Goxhaj, ju falenderojmë shumë për gjithë komentin tuaj. Falenderoj. I mbetet publiku do të gjithë. Dolëm jashtë kutis, ishim totalisht larg kutis. Po gjithmonë në kuadrin e dur. Faleminderit shumë për kohën tuaj. I mbetet publiku të bëj gjykimin e tij për gjithçka po ndodh me situatën politike në vend. Diskutuam sot disa pika të rëndësishme për sa i përket sigurisë rrugore, diskutuam gjithashtu për çështjet të cilat i përkasin kronikës së zezë, arrestimet të mbushme nga ana tjetër, edhe ngjarjet tragjike në familjen shqiptare që ndodhin në fundjavë dhe e mbyllëm me politikë, me çfarë ndodh në moçalin ton politik. Mirë, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditën e sotme. Ne shihemi nesër në po të njëjtin orar në 7:05.